Ministria e Drejtësisë ka zyrtarizuar procesin e vettingut tek notarët përmes projektligjit propozuar në kuvent, ku parashikohet shtimi i rasteve i heqjes e licencës me qëllim parandalimin e kryerjes së veprimeve të jashtëligjshme me fokus të veçantë pastrimin e parave. Në relacionin bashkangjitur, ministria shpjegon se ky projektligj është në përputhje dhe me angazhimin politik për të punuar me grupin e posaçëm të veprimit financiar dhe manival që Shqipëria ka ndërmarrë në kuadër të planit ICRG-FTAF, ku parashikohen rezultate imediate. Në vitin 2015, Shqipëria do të dilte nga lista gri e vendeve që monitorohen nga Task Force-a për veprim financiar. Kjo u trumbetua si arritje jashtëzakonshme atyre kohëve, por nuk vënoi shumë dhe në 21 shkurt të vitit 2020, vendi ynë u përfshi sërish në këtë listë për shkak të dobësive strategjike që janë gjetur në regjimet e parandalimit të pastrimit parave. Futja në këtë listë ka ndikime direkte penalizuese te sektori bankar, të cilit i rriten kostot e transfertave, por edhe për tregtinë në marrëdhëniet import-eksport. Qeveria nga ana tjetër mund të has vështirësi në sigurimin e huamarrjes në tregun e jashtëm. Në raportet e tyre, institucionet ndërkombëtare kanë bërë thirrje ndaj autoriteteve shqiptare që dështojnë përpjekjet për ndjekjen e pastruesve të parave dhe konfiskimin e aseteve të tyre, të lidhura me aktivitete që gjenerojnë të ardhurat të konsiderueshme dhe në trajtimin e rreziqeve terroriste të financimit të lidhura me to. Po ashtu, është vënë në dukje lidhja mes korrupsionit dhe organizatave kriminale për pastrimin e parave, ndërkohë që u tërhiqet vëmendja autoriteteve që ata nuk po marrin masat e duhura për të luftuar këtë fenomen. Ligji aktual për notarinë nuk ka parashikime të cilat rregullojnë sjelljen e notarëve jashtë ushtrimit të profesionit, ndaj qeveria thekson se ka parashikuar shtimin e një kriteri të ri që lidhet me përfshirjen e subjekteve në listën e personave të shpallur sipas legjislacionit në fuqi për masat kundër financimit të terrorizmit si kusht për hyrje në profesion dhe si shkak për heqjen e licencës.